Gripi i shpendëve, me pasoja në shëndetin e konsumatorëve, është rishfaqur këto javët e fundit, plot 3 vite pas epidemisë së marsit 2022. Aso kohe, epidemia u shtri në të gjithë vendin, në ferma dhe pulari, duke e gjetur të papërgatitur Ministrinë e Bujqësisë, e cila vetëm 6 muaj më vonë ngriti urdhrin për miratimin e planit të kontigjencës për sëmundjen e gripit të shpendëve. Një lëvizje që më në fund supozohej të vinte në kontroll situatën kaotike që mund të shkaktonte një epidemi e ngjashme në të ardhmen. Dhe pas 3 vitesh, historia u përsërit. Në fillim të muajit mars, Shqipëria u përball sërish me gripin e shpendëve. Dy stabilimente të rëndësishme të tregut shqiptar, që operojnë në qarkun e Durrësit, deklaruan se kanë patur një numër të madh ngordhjesh nga kjo sëmundje. Ne kemi asgjësuar 218.000 në një nga fermat, se ne kemi 4 ferma. Ne kemi asgjësuar 300.000 krerë që kanë qenë në pula prodhimi. I kemi vetë paguar të gjitha këto, përpos kostove financiare që i kemi mbuluar vetë, që ka qenë tmerrësisht e papërballueshme, se të humbësh 300.000 krerë pula, që kanë vlerë në miliona euro dhe pastaj paguash edhe vetë këto. Një humbje e madhe për këto kompani, kontribuese të rëndësishme në zhvillimin e vendit. Por ku përfunduan këto shpend që do të konsumoheshin nga familjet shqiptare dhe a u zbatua ligji për veterinarin, i cili thotë që dy metodat e asgjësimit janë groposja ose djegja? Për këtë pyetëm Ministrinë e Bujqësisë, e cila na u përgjigj se asgjësimi i këtyre pulave të ngordhura është bërë nga kompanitë Inka SHPK në pronësi të Enjo Zusit, një nga ndotëset më të mëdha të mjedisit në zonën e Lezhës, që e kemi denoncuar sezonin e shkuar, dhe AZ Rendering, që jo edhe aq rastësisht është në pronësi të Alban Zusit, babait të pronarit të Inkës. Por në rastin e Inkës jemi përpara një absurdi, sepse pavarësisht se është pezulluar nga Ministria e Mjedisit për shkak të ndotjes që shkakton, Ministria e Bujqësisë nuk ka hezituar as pak ta kontraktojë për ta asgjësuar shpendët e ngordhur. Të paktën kështu pretendojnë drejtuesit e stabilimenteve të shpendëve. Momenti që dyshojmë për grip shpendësh apo për një sëmundje, ne lajmërojmë drejtorinë veterinare, Ministrinë e Bujqësisë. Dakor, do më thonë, po thoni që ne ngrijmë duart lart, ne s'me s'bëjmë asnjë lloj gjë. Ju kuptoj, do më thonë që këto procedura i ka bërë ministria, po thoni që ta kuptoj, ka zgjedhur ministria kompaninë. Po patjetër, për ata i zgjedhin. Por nuk është ky problemi vetëm në këtë aferë. Një paqartësi tjetër po aq e rëndësishme ka të bëjë me metodën e përzgjedhur për asgjësimin e këtyre shpendëve, dhe për këtë nuk mund ta e sqaroj askush më mirë se të zotët e punës. Zoti Zusi, përshëndetje, si jeni? Mirë, faleminderit. Unë jam Atilda Prendi, gazetare nga emisioni Piranjat. Doja t'ju bëja vetëm një pyetje, ju lutem. Cilit emision? Emisionit Piranjat. Po. Një pyetje kisha në lidhje me shpendët e ngordhura që kanë ardhur te ju. Doja të dija, Nuk kam asnjë lloj komenti, nuk kam asnjë lloj komenti. Po pse, donim thjesht të dinim? Po, e mbylli. Enjo, përshëndetje, si kalove? Përshëndetje. Vetëm një sekond se kam një telefonat tjetër. Do të marr për një minutë? Do më marrësh? Po. Mirë, të falenderoj, po pres, pra, po pres. Që kërkoni është i paarritshëm për momentin. Ju lutem, provojeni më vonë. Nga dy pronarët babë e bir nuk morëm asnjë përgjigje për mënyrën e asgjësimit, prandaj ju drejtuam zyrtarisht Ministrisë së Bujqësisë, e cila na sqaroi se metoda e përdorur për asgjësimin e pulave të ngordhura është e bazuar në urdhrin 411 për miratimin e planit të kontigjencës për sëmundjen e gripit të shpendëve, i cili thotë: trajtimi i mbeturinave, plehut, kadavrave, vezëve, puplave kryhet në bazë të ligjit 10465 për shërbimin veterinar, në të cilin pasqyrohen vetëm dy metoda, groposje ose djegje. Por, si ka ndodhur në realitet? Janë asgjësuar sipas protokollit me rendering, në bazë të një kontrate që kemi Me cilën kompani? nënshkruar as rendering. E kuptoj, po në fakt sipas ligjit të shërbimit veterinar thuhet që në këtë rast asgjësimi do të bëhet me groposje ose me djegje dhe Jo, e dashur, e ke në urdhrin e ri që ka nxjerrë ministria. Për mua është okay, më mirë do kishte qenë edhe kjo që thua ti, që kishin gjetur një vend ku të çonin dhe t'i groposnin edhe t'i hidhnin. Po për sa kohë ato na konfirmuan, jemi në rregull me gjithë procedurat ligjore, me prezencën e ministrisë, kemi pasur dokumentat nga ta. Edhe ku i keni asgjësuar, me cilin operator? Nuk e di emrin e operatorit, po me rendering, sipas ligjit që ka nxjerrë Ministria e Bujqësisë dhe Mjedisit. Janë marrë ata me asgjësimin, me të gjitha me radhë, kanë sjellë trupat e tyre, i kanë marrë këtu, i kanë çuar, i kanë sistemuar sipas ligjit, konform ligjit. Për ata që s'e din, metoda rendering është grirja apo bluarja e kafshëve të ngordhura dhe më pas autoklavimi i tyre. Po nga doli vallë kjo metodë? Ku janë asgjësuar këto shpendë të ngordhur? Ju keni qenë prezent dhe çfarë metode është përdorur? Do me, me metodën e reatheringut. Po pse Jo, no, Reatheringu, e kuptoj kur në ligj thuhet me groposje ose me djegje. Jo, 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 në ligj thot është me urdhër ministri ke plani i kontigjencës, Po te që përdor urdhri groposje, incinerim dhe reathering. Është e paqartë ajo që thotë drejtori Kullolli, sepse kjo metodë nuk pasqyrohet aspak në urdhrin e vitit 2022, në të cilin thuhet se bazuar në ligj duhet bërë groposje ose djegje. Duket qartë që Ministria e Bujqësisë edhe vetë është konfuze lidhur me urdhrat që lëshon. A kemi të drejtë të dyshojmë që e gjithë kjo është bërë për interesa financiare dhe klienteliste të njerëzve pranë ministres? Sepse të mos harrojmë që këto mbetje shtazore të infektuara do të përpunohen dhe më pas do të shiten nga kompanitë Inka dhe AZ Rendering si ushqim për kafshët. Pra, një plan i pastër biznesi. Tani, të kalojmë në një detaj tjetër. Po pse keni zgjedhur renderingun? Pse është zgjedhur, ajo është zgjedhje që e ka bërë kompania. Po kush Nuk e kush zgjedhim ne. Po te kompania kush e ka përcaktuar Kompa- se ku duhet asgjësohen, ministria apo kompanitë? Ligji parashikon një nga këto metoda dhe kompania ka detyrim sipas ligjit të mbetjeve të tjerë që të marrë një kompani. Këto kompanitë- Dhe i kanë përzgjedhur me kontrata me gjitha i kanë sipas ligjeve të mjedisit për të asgjësuar. Ndërsa mua këto kompaninë më thonë që e ka përcaktuar ministria, kanë qenë ata që e kanë vendosur. Jo, ata kanë kontrata me subjektin na kanë vënë në dispozicion kontrata, verifiku kontrata ke mjedisit gjitha për kriteret e asgjësimit me licencën e gjitha që i ja lejon ligji që të bëjnë këtë punë. Drejtori i Veterinarisë Tiranë, sapo na ka deklaruar se operatorët e asgjësimit të shpendëve të ngordhur janë zgjedhur nga drejtuesit e pularive, deklaratë që është kundërshtuar kategorikisht nga këta të fundit. Kompaninë e keni gjetur vetë ju apo ju ka adresuar ministria? I ka marrë edhe një herë. E gjithë procedura nuk bëjmë gjë asgjë. Ne kemi vetëm një detyrim. Momenti që dyshojmë për grip shpendësh apo për një sëmundje, ne lajmërojmë drejtorinë veterinare, Ministrinë e Bujqësisë. Dakor, do më thonë po po thoni që ne ne ngrijmë duart lart, ne s'me s'bëjmë asnjë lloj gjë. Ju kuptoj, do më thënë që këto procedura i ka bërë ministria, po thoni, që ta kuptoj, ka zgjedhur ministria kompaninë. Po patjetër për ata e zgjedhin. Po Agjencia Kombëtare e Mjedisit, institucion që duhet të jetë prezent në momentin e asgjësimit, çfarë roli ka patur në këtë rast të diskutueshëm, ku të gjithë drejtojnë gishtin tek njëri tjetri. Agjencia Kombëtare e Mjedisit mbetet në pritje të propozimit që do të vijë nga njësia e qeverisjes vendore dhe Autoriteti Kombëtar i Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve për mënyrën dhe vendin ku do të kryhet groposja apo djegia. Deri në këtë datë, Agjencia Kombëtare e Mjedisit nuk ka një vendim për mënyrën apo vendin ku do të kryhet asgjësimi, si dhe asnjë kërkesë zyrtare nga vetë subjekti për kryerjen e kësaj procedure. Një tjetër gisht i drejtuar tek të tjerët. Teksa ende jemi të paqartë për metodën e përzgjedhur për asgjësimin e pulave, ka mbetur edhe një element tjetër tepër i rëndësishëm pa u sqaruar. Ku përfunduan vezët e pulave të sëmura? Nuk janë asgjësuar akoma. Okej, ku janë? Në magazinat e Çfarë po Aty ku është prisni bërë edhe për ta bllokimi. kuptuar, ëh? Po presim uh, urdhrin uh, dhe lejen që ministria të nxjerrë për vendin ku të asgjësohen, sepse ato nuk mund të bëhen dot me rendering. Dhe nuk ka ende një Kërkojnë ose proces kapsulimi ose një proces groposje dhe ato nuk kanë akoma një vend. Okej, rreth sa vezë kanë qenë? Rreth 1300 arga. Vezët janë të bllokuara që ditën që ne kemi lajmëruar, ditë e parë që është shfaqur problematika me gripin e shpendëve, që atëherë janë bllokuar nga AFU-ja dhe presim të jemi në proces asgjësimi. Okej, thjesht i keni të magazinuara, domethënë për momentin. Absoluti, absolutisht. Nuk janë pronë jonë apo teni, pavarësisht se janë në atë ambient që janë, ato i janë të bllokuara nga AKU. Edhe këtu një tjetër kontradikt. Sepse pas një pyetje të analistit Enton Abilekaj, ministra e Bujqësisë, Anila Denaj, do të deklaronte asgjësimin e 1 milion vezëve. Sa vezë janë asgjësuar? Ma më thoni pak të dhënë. Po ju i Sa bie vezë që janë asgjësuar? Është gati 1 milion kokra vezë? Në ndryshim nga deklarata e operatorëve të pularive, të cilët thonë se vezët janë magazinuara, zonja ministre thotë se ato janë asgjësuar. Denaj, mirëmëngjes. Mendoj se na duhet edhe një takim i dytë. Doja t'ju pyesja si ka mundësi që keni përzgjedhur një metodë për asgjësimin e shpendëve të ngordhura që është rendering dhe që është e pabazuar në ligj. Zonja Denaj, a ka ndonjë interes privat pas kësaj? Për vezët keni deklaruar se janë asgjësuar 1 milion vezë. Kujdes po vret. Ndërkohë që kompanitë thonë se këto vezë janë bllokuar, zonja Denaj, si ka mundësi që një ministre nuk e ka këtë informacion për një çështje kaq sensitive që ka të bëjë me shëndetin e konsumatorëve? Na keni bllokuar operatorin brenda apo na e mbani peng? Hape derën ta nxjerr operatorin. Të lutem, mos e prek operatorin, do thjesht një informacion. Jemi në një institucion shtetëror dhe kërkojmë thjesht një informacion. Informacion që nuk na erdhi, edhe pse pritëm më kot rreth 30 minuta, një përgjigje nga stafi i zonjës ministre. Sidoqoftë, pyetjet tona mbeten. Kur do të asgjësohen vezët e infektuara që vazhdojnë të qëndrojnë ende në magazina? Dhe më kryesorja, kush do të mbajë përgjegjësi për asgjësimin e shpendëve me një metodë të paligjshme?